Lufta e uçekës ka qenë luft gerilje. Ndalimi mes luftës uçekës e një luft si përsheve në Bosnjë, një luft konvencionale, është që gerilja punën në grupacionet vogla. Une kam marrë në luft me autobus, pe i Zagrebet kam shku drejt në Bosnjë, edhe autobus jo në Almidis Mostaret, në atë ku Mostaret ka qenë qiteti ku ka pos luftime ma dashpër. Kam pos një besete shkurta me komandantën e ti, e mora një uniform, një kalashnikov, e shkova me në erë në vijin e frontit. Kena ma pe Radio Lirës një lajmë se komandant e kompanis që ka qenë para neve u plagos, mas një kilometa kena gjithë komandantën, e kam ma një plumb në komp. Ku ka qenë kua me laguna, kena pos një problem se sërbet e ka njës me shtin për të në tanë. Taman desha me ikë, e mu ka rok një plumbë në kra, edhe për që kam dhe gjurë se ka qenë si një njërë që ma prit. Mas betesis e pare që kam përgjetua, ku kena hupë jashtë të koni shumë një, zët po mdo këtë gati gjysme e toge temë, janë konë ose plakoso ose dekur, një afe që kena pos varime. Mas varimeve, javën e varimeve, ushtria kroate nga ka avonë bak pare, e kena shku me një bus e vogël, kena shku në detë, në Kroaci, gjithka adhen ka qenë një moment surreal, sepse në jetën ku ka posojë shumë turistat atje, ku në kam qenë në Mostar të luftu për jetë e vdekje, atje ku jenë akon përshim, janë konë turistet për Gjermanis, për Qekis, mu ma duke shumë interesant se veç 2 ore me kera jenë luft, për luftës të jenë në pasha, dhe ka qenë shumë interesant këtë kontrast. Një ushta kroatë që me ka dhonë shumë poshtipje. Një vjetë ma heret, aje ka qenë me njësien e vetë një katun, edhe ka shku me fletë e nesame, ku u qu pe gjumet, njësia e vetë e u lagu natën e kanë haru atë ushtore. Gjashtu aje u pështu, e masani aje ka mendu për vetën ku nuk kam tut në atë situatë, pëse me tut ku vjen veç dy tenkja, dhe në dy tenkë po ta ka qenë kur gjë heqë. Ku kam dëgju për luftë në Kosovë, kam qenë në Francë, në jugën e Francës, kam lezu një gazetë franceze, e më kujtoj titulli artikulit ka qenë A ka humbo luftën UÇK. E kam qenë me nëherë interesumë, mas 2 muaj kam vendoso me shku në Kosovë me luftu për UÇK-n. Une kam aposipë me ushtu ajo njësi, ku jam konë une, edhe normalisht e kam njësë heret në mëngjes, edhe njëtën ku e kam borë edhe një faloj klasifikim ose vlerësim e kush mbetet njësi e kush kam e shku. Na kena pos jashtë koni shumë njëzë që kanë ardhë me bashkan gjitë njësien, veç që kena pos mundësi me marë ata kretë. Here e pare ku jam konë në akcion me UÇK-n, ka qenë katun në Afra Mitrovicës. Me nxes nga kanë lajmëru dhe për Radio Lirë se armiku ka hinë atje. Problem ka qenë të na, ka qenë edhe një ditë bajramet, edhe ushtarët tonë, para se kanë ora me ndimu neve, kanë shku me honga, torte, me pi kafe, e janë vonu shumë, bide kena njës me sha ata. Ma në fund ka ku kanë atë, jena konë shumë në gëzua, edhe me në ja qartësu situatën. Po beteja ma gjatë që kena posë në luftë në Kosovë ka qenë beteja Oshlanit që ka zhgatë 24 ditë. Qëllime ka qenë se sërbet janë konë afa vushtrisë e kanë dashëmi në Drenicë. E na jena konë mes, na kena posë me nalë ata forcat sërbe. Vjen një ushtape një tjeta njësit, e ma prish gjumën, po sot tenk me komësari 100 meta. Unë kam thonë le ma reatë, s'ka shonë, së din vazhtova me fletë, veç mas një koha, qëtësova, kam mendu se ma mija me këshyra, mu s'ka di qka vërtet. Mas një koha e ka njës të shpërcime shumë e madhe, e kena ditë që kë nuk është një faloj sulma atelerike, kë është një qka maj madhe. E kena dhe gjumat e avionëve. Në atë momente,
kena ditë se kjo cita e parë e sulmeve NATO-s, e kena qenë i bia, kena pi, kena honga buk, kena lesë një cigare, jena kon i lumë to, normal. Ajo fati civile gjithmonë ka qenë jashtëzakonisht e prekshme, kur kena po që kanë hek njëzet. Peshte na kanë ardo veçantin kohën e bombardimeve e NATO-s kanë ardo qindra civil, do një armija civile në ditë. Probleme kena pos me dimu ata njëzet, s'kena pos shpesh mjaft puk për më honga për vetën e masan e na kia dhe 200-300 refugjatën në Katun. Një ditë na ka lajmëru një shok për një tjeta Katun për mes radio lidës se ka diçka, unë s'kam kuptu që apo thot, s'kam ditë të gjuhën mija. Komplet Katun ka qeni uzopua për ushtria sërbë, ku kam afru Katunet, sërbët ka njës me gjujt mua, dhe në masanena kam arvesh edhe unë. E për atë shokun të ema, unë kam endu se a e ku njëtë s'ki me më po, a e s'ka pështu heq. Por mas dy javë ka rrë prapë të na, ka thonë faimderit Gjermani, e vetme që ka rrë me dimu ka qenë ajë Gjermani. Veq faktikisht unë kisha ditë që ka nëllë atje, kisha rrë në ashtëm. Një ditë kena shku një Katun, jo lakë bazës, e ajo Katun ka qenë e gjysme, ka qenë e okupua nga sërbët, nga ushtria sërbët, e gjysme ka qenë zbras, s'ka pos as një njeri. Na kena shku në atë pjesën e zbras, veç me këshu a ka diqka me honga. Edhe këshu shë për res, e kam pos e mungon një ushtar. E kam pos e kjo ushtare ka shku vetën, këshu ma fa sërbëve. Ka les një zjarë, ka ma një kazan e malë me ujë, kanë zejat ujë, ma së një uzvesh e ka hinë në kazan mu la vetën. Adin, jam pëkon e befasua, e kam endu për vetën, a është ajë njeri maj trima, njeri maj idiotë.